në rreth rrotullimin e Milotit, në Shkozet, në Leva, në Brada Shesh, në gjitha këto pikane do të kemi pas pak edhe lidhje me gazetarët për të përcjellë kështu të plot të gjithë protestën, bllokimin e akseve kryesore që ka organizuar opozita për ditën e sotme. Por ky nuk është i vetmi zhvillim, Ervin do të lidhemi më pas bash, do të shkojmë tani tek Fiorella Beleshi, pasi sot përveç protestës që zhvillohet, do të nisë nga ora 17 gjatë ditës një delegacion i Parlamentit Evropian ka zhvilluar është në Tiranë, ka zhvilluar takimi, megjithatë gjithë vëmendjen sot e ka marr edhe ajo se çfarë ka ndodhur me eurodeputetin Fredi Beleri, por jo vetëm kaq, jo vetëm për incidentin, por për gjitha takimet që janë zhvilluar sot do të komunikoj me kolegen Fiorella Beleshi, e cila i ka ndjekur ato nga afër. Fiorella, çfarë ka ndodhur sot me delegacionin e Parlamentit Evropian dhe më pas me incidentet me zotin Beleri? Delegacioni i Parlamentit Evropian, pjesë e Komitetit të Stabilizim Asociimi Shqipëri-Bashkimi Evropian, janë sot në Tiranë dhe po zhvillojnë takimet, ndërkohë që takimet do zhvillohen për 3 ditë, por duhet themi që takimet e para të ditës së sotme dhe të vizitës së tyre ishin parashikuar me kryeministin Rama, i cili anuloi dhe vizitën zyrtare për t'i pritur në zyrën e tij në kryeministri, pavarësisht se në agjendën e Komitetit të Stabilizim Asociimit ishte parashikuar që të mbahej pikërisht në orën 10, por një prej eurodeputeteve zbuloi për A2CNN se zoti Rama ka shkuar në hotel ku qëndronin eurodeputetët për t'i takuar mëngjes në orë të para të mëngjesit të ditës së sotme, ku në këtë takim informal nuk ka qenë i pranishëm ish kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës Fredi Beleri, por që sot ndodhet në Tiranë me postën e eurodeputetit të Parlamentit Evropian për i zgjedhur nga ana e Greqisë. Duhet të themi që ky takim nuk u zhvillua pavarësisht se më pas delegacioni ka mbajtur takime si me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë, gjithashtu edhe me të gjitha grupet parlamentare në parlament, si me Partinë Socialiste ashtu dhe me Partinë Demokratike, ku ata kanë shprehur qëndrimet e tyre dhe nga ana tjetër palët kanë shprehur edhe qëndrimet e tyre për sa i përket integrimit, ku fokusi kryesor ka patur 4 pika: sundimi i ligjit dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit, liria e medias dhe zgjedhjet, por gjithashtu zhvillimi ekonomik si dhe bashkëpunimi rajonal dhe fqinjësor. Nga ana tjetër, në këtë moment që flasëm, po zhvillohet dhe Komiteti i Stabilizim Asociimi Shqipëri-Bashkimi Evropian, takimi i 18, ku përveç se eurodeputetëve evropian, janë ulur në të njëjtën tryezë duke i dhënë fund për disa orë, duhet të themi, edhe protestës së opozitës, të paktën për 7 deputetë e Partisë Demokratike, të cilët janë ulur përballë edhe deputetëve të Parlamentit Evropian, por edhe kundërshtarëve të tyre politikë të Partisë Socialiste për hir të integrimit, ku gjatë gjithë kohës nga ora 15:15 që ka nisur takimi deri në orën 19:30 ato do të jenë në këtë takim, në këtë tryezë për të diskutuar pikërisht këto 4 pika dhe qëndrimet e të gjitha paleve për sa i përket integrimit për të bërë më të mirë. Ndërkohë për incidentet ka qenë e rëndësishme pavarësisht se komiteti, ky takim ishte fokusi kryesor i delegacionit, duhet të themi që të gjithë vëmendjen e ka marr Fredi Beleri, i cili jo vetëm që nuk u prit nga zoti Rama si në takimin zyrtar as në atë informal, por u prit me protesta, me vezë dhe kosë. Në zyrën e kryesisë së kuvendit, zoti Beleri u veçua nga pjesa tjetër, i cili mbërriti pas 20 minutash, duhet të themi, nga kolegët e tij eurodeputet, ku u prit fillimisht nga një protestues duke ofenduar me gjuhë verbale, dhe nga ana tjetër edhe për shkak të një incidenti tjetër, duke u shtuar kësaj të gjitha këtyre peripecive, ku zoti Beleri priti për disa sekonda përpara derës së kryesisë së kuvendit, ku nuk u hap dot. Se janë drejtuar në atë mënyrë, çfarë kanë thënë? Çfarë i kanë shprehur zotit Beleri? Në momentin së pari përpara se të hynte në kryesinë e kuvendit i kanë kujtuar edhe ngjarjen e Peshkopis, ku zoti Beleri akuzohet edhe për sa i përket pjesëmarrjes në atë ngjarje, dhe nga ana tjetër kur ka dalë zoti Beleri është gjuajtur me kosë dhe me vezë, i shkëputur edhe në këtë moment nga pjesa tjetër e kolegëve eurodeputet, duke i thënë që duhet të largosh, nuk duhet të jesh tu, nuk je përfaqësues i Evropës dhe nuk duhet të nuk e meriton të jesh
rrjeshë në Tiranë dhe në Shqipëri dhe pikërisht përpara shtëpisë së Evropës, ndërkohë që zoti Beleri po goditej me vezë përballë kryesisë së kuvendit, tek shtëpia e Evropës kishte një protestë ku me pankarta ku kërkohej që të largohej zoti Beleri pasi nuk përfaqësonte Bashkimin Evropian, nuk përfaqësonte Evropën dhe duke e cilësuar dhe si terrorist madje në një nga fjalët që mbajtën edhe protestuesit të cilët ishin vendosur përpara shtëpisë së Evropës në shenjë proteste dhe në momentin që zoti Beleri ka hyrë në drekën e punës si ishte parashikuar të mbajë me delegacionin evropian në ambientin e shtëpisë së Evropës në momentin që është qelluar? Jo, ne kemi edhe për sa përket takimit. Jo, nuk ka patur asnjë reagim nga zoti Beleri, as për mungesën e takimit me zotin Rama, por as për incidentin e ndodhur, zoti Beleri ka preferuar të hesht për sa i përket të gjitha këtyre incidenteve gjatë ditës së sotme, ku tashmë jo më si një ish kryebashkiak i zgjedhur, por si një eurodeputet i Parlamentit Evropian, ai ka preferuar që të hesht dhe ta kalojë të gjithë këtë ditë të sotme, peripecitë e ditës së sotme me heshtje, por duhet parë nëse nga zoti Beleri do të kemi ndonjë reagim pasi vizita aty do të jetë për 3 ditë në Tiranë, përveç ditës së sotme do të jenë edhe nesër që vazhdoi komiteti parlamentar, por dhe takime ditën e nesërme edhe pse sot nuk arriti dot që të futej në kryeministri, ditën e nesërme në orën 9 pritet në kryeministri delegacioni nga ministri i shtetit për marrëdhënie me parlamentin zoti Tauland Balla, por gjithashtu do të ketë takime me kryetaren e parlamentit si dhe me vimin e komitetit të stabilizim asociimit, gjithashtu edhe me shoqërinë civile. Mirë Fiorella, të falenderoj për këtë raportim që zhvilluam komunikim, bashkëbisedim së bashku lidhur me atë se çfarë ka ndodhur sot me vizitën e delegacionit të Parlamentit Evropian në vendin tonë, por dhe incidentin me eurodeputetin Fredi Beleri.